është më shumë se klub futbolli, e lidhja që tifozët kanë me Liverpoolin, e kalon dashurinë sportive. Tifozët e këtij klubi jetojnë me sukseset, por edhe dështimet e tij. Ata kanë frymzuar lojtarët që të arrijnë gjëra të pamundura. E kudo janë, në Kosovë, në Indonezi, në Angli, Australi, bashkon entuziazmi për ngjyrat e kuqe. Suksesin ndërkombëtar, si ka munguar këtij klubi emblematik kur, ata janë kampionë në fuqi të Evropës e botës e së fundmi, edhe të Anglisë. Trofeu i Premier Ligës ju ka munguar në 3 dekadat e fundit, por ëndra nuk është shuar kur, e ata që ndrojnë e shijojnë edhe më shumë suksesin i cili pas 30 vitesh ju erdhi si dhuratë, përfituarën dhe titullin kampion në Premier League në Angli, do të klasim sonte me këta ëndrimtarë, dhe t'i quaj. Me një vështë Arnor Morina, trajner dhe tifoz i klubit famshëm Anglias Liverpool, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se vëzhej. Kushtrim Sheremeti, aktor, tifoz i Liverpool, mirë se erdhe. Me neve është emë si Kresha, ikona i tifozve të klubit Liverpool. Për shkak muzikës, sigurisht. Kresha, mirë se erdhe, urim e titullit kampion gjithve. Sigurisht live, por me Skype, me neve do tjetë dhe Daniel Austin, redaktor i sajtit Liverpool.com, si edhe Ukras Nishi, tifoz dhe kjo shumë i veçanti Liverpool, të shuajmë nëse i ka prejrë flokët. Atëherë, ndryshën nga Emanueli, unë e bashkë ndjej fitoren me juve, kështu që urime dhe frej meje. Po e filloj me Kreshën, me që Emanueli e veqoj kështu Kreshë si unë ndjeve për këtë titull. Ose, po më duket kemi pak probleme me mikrofonin, diri sa Kresha përgaditet emocionalisht me folë për Liverpoolin, po kalojmë të Arnor. Pas 30 vitesh kampion, çka do të thotë kjo? Kogja shumë. Unë nuk po e maj mend titullin e fundit. Jo, shumë, po një pritje që s'ka shku hoq, sepse në ndërkohë në fitu titull tjerë, shumë transishëm, por ajo qëka është për me o admirosh që të gjitha këto vite kanë shku me një qetësi të Liverpooli, kur s'ka posë ndë një euforit malë, ndë një idhënim të malë, pëse nuk u bëhet kampion. Po është punu, jo në ndru, bile para emisionit, falem me Kreshën, me kushën tem, që jo në ndru dhe pronartë, jo në ndru aksionartë, ka ndru politika, diri sa kam ri, diri të një stabilitet financiar, sportiv, social, sepse i gjithë qyteti është ndru në një klub të futbolit. Edhe është arritë rezultatin i cili për mu, edhe pse është 32 vjet e ka peshën shumë të madhe, që nërëzhu shumë rekorde. Edhe më starojmë që para kësaj Liverpooli u bo edhe kampion i Evropës, edhe kampion i botës. Edhe mendoj që është përmbushaj, ai rrethi me të gjitha titujt që i ka fitu Liverpooli. Po ma e rëndësishme është që është fitu titulli bindshëm, edhe me loj, edhe me rezultat, mirë po edhe me të gjitha gjana tjera të cilat janë të lidhën angusht me futbol. Se anë i kryesor është financat që Liverpooli i ka përmirësu në masë të madhe me të gjitha këto tituj që i ka fitu. Tifozët e klubeve tjera kanë ndjenë një lloj përparësie viteve të fundit sa i përket kampionatit në raport me tifozët e Liverpool. Tani, cila është qasja e tifozëve tjerë ndaj jush? Po, qëre, nuk ka tifoz tjera, ka vesh tifoz të Liverpoolit edhe mas në ditën tjertë që i përcejnë do ekipe. Kështu që s'pëdi që me tomë, da kresh, i po bëja i gare. Qërë, unë du me vazhdu me qenë modest, s'du me qenë si dikur si ata. Si ata tifoz tjerë. Si ata tifoz tjerë. Qërë, e vërtet, vesh shpirti jam e i kreshës edhe i do tjerëve, që i Arnorit, që këna qenë tifoz me Liverpoolin, me shqesa, sa vjetë e dim që a këna hek prej armiqve shekullor tifoz të ekipeve ndryshme, të në nga cmu, po unë e thashtë edhe para dhe dita, dhe në gjithmonë jë mësume një pytje, kure ka fitu Liverpooli për me dike mas mërame, vë dhe në kërë. Pak 3-4 dite. 3 dite të pura, në zetë mu nuk është kjo. Edhe, qëre, qëka e në 30 vjetë për Merakli? Kërgjës. Sidomos për Merakli që e kanë ekipin e mirë, e dojnë edhe kështu që kena qenë sigurët, me Kreshën kena qenë shumë tri kur kena fillu
me përcjell Liverpoolin bashk. Tash na u kanë zbardh mjekrat, ka pak se me flokë jemi kogja mirë. Po që na si anal të besu, të e dorë ekipin për shkak se shumica e tifozëve të Liverpoolit nuk janë lidhë me Liverpoolin për shkak se ka fitu tituj. Se me thonë, është ma shumë komunitet i njerëzve të cilët lidhen me një filozofi të ekipit, qysh për i themelimit, e deri me sot. Normalisht që sukseset nuk kanë mungu, por sidomos këto 3-4 vjetë e fundit, prej kur ka ardhur Jürgen Klopp, do me thonë, na jemi 3 herë në finale të ligave evropiane, njerë në Europa League, dyherë në rresht, në Champions League, jemi fitues të një Champions League, të Superkupës e Evropës, të Kupës Botës, ajo të ekipeve, tash të Premier Ligeve, edhe nuk e ka nërmen Liverpooli munal të pakten, pa i bo 21 kupa të Anglisë, pa shku në Stambol vitin arshën në finalit Ligës Kampionëve, për shkak se më befasova ku Ram si vjet, thash që Stambol kena me është finalja, thash na po bi. Ndaj Atletico Madrid, po Stambol e çojë pandemin, kështu që e largoi Stambolin për kësaj logjike shtyi për vitin arshëm. Për shkak se duhet Liverpooli me lojtë aty, nuk ka kuptim dikush tjetër me lojë Stambol në Ataturk Stadium edhe me fitua, por den është jo sant shaja prej një probleme kena Milano sa kalon mirë për mundjit. Për me u taku me ta. Po çfarë sot kia Milano e bota Champions Shef Milano me kon. Kështu që nesër tash. Në çfarë finale? Kemi poshtë sot Romën 2-0. Shenja të mira pas pandemisë. Juventusa kënaj Barcelona diçka çështu. Po për me përmbyll këtë cikël të parë. Shumë ditë mira na si anoj tu festu, sot është dita e katërt e festave, do të thonë këtu mbot tash si nata parë e vitit 3, nata 2, nata 3, nata 4 të qenit kampion. Edhe lezet pasha Zotën. Kresh, para me ndohë gjithë morë... Para se me fullë kresha di shka. Qa du me fullë edhe shka tjetër, në këto vite, Liverpooli, pavarësisht sukseseve, ma sukseseve, ka prodhu edhe tifoz 3. Sot, qikat e mija janë tifoz të Liverpoolit. Edhe ato, shumë vogle e kam përjetu këtë punë. Dhe me thonë, nuk e nalonë që me ustakdu me një generatë si përdo të kresh të stemën. Po shtrem, po më duke shto gjenerata të reja ja kanë këthy fatin Liverpoolit se sa për këta tjertë. Po, që me kemë, po ka mësi që kena prodhu fat. Unë e besej që mas shumë këthy fatin e kanë këthy që kanë ardhë pranartë klubit cëllët e njojnë sportin edhe pëse se njojnë futbolin si sport. E janë ardhë pranartë me eksperiencë në ngritje të klubeve të, që me thonë, të dinosaurusa të fjetun. A bëdojnë ki klubin si Boston Red Sox, ata e më pranartë e Boston Red Sox në baseball, mas 70 vjetëve kanë mërri me fitu World Series, që është, që me thonë, Premier Liga e baseballit Amerikan. Edhe kjo të kalëzën për seriositetin e Fenway Sports Group. Se ku shënë ata, po. Po, si ndërmarës. Edhe ideja për me blenë një klub, që realisht ka qenë ma shumë në borç, çmimi më i madh ka qenë i borçeve se sa i çmimit real të klubit. Të blerjes. Po, të blerjes. E kam blerë klubin për 350 milion euro. Pound. 350 milion. Pound. Po dhe euro 250 milion. Me atë zonë me kitu bo 250 milion dikon. Po dhe jo 350, po 250 milion. Po se e tha 350, po. 250, po. 250 milion, a borç ka pos dikon për 1400 milion. Sakt. Klubi. Edhe ata mrena 7 vjetëve, kanë mëri me këthy klubin këtë tjetër kohje, ku është kohja për me fitu titujt, edhe realisht në fillim të qëllimi të nuk kanë vishë me mëri kualifikimin e Champions League-es, përshkak se është një dalimi madhë në revenju, kur të merë pjesë ekipa në Champions League, dhe sidomos në kampionatin anglez, përshkak të drejtës televizive, transmitimeve që i bojnë për mes Sky-t edhe për mes BT Sports, edhe kjo besoj që u konë mënyra ma e mirë për me menagju një klub me fanbazë ka shtë madhe botnore. Veç, kjetë ka zërë me ardhin në të nësi prënarë në klub, klubi kam rri me pos rriqë, me pos zgjerim si klub në
E pamin botën po shumicën e vendeve që s'ka shumë më pas, për shembull. E pamin investimin e Michael Jordan në aksione, kur i kishte bërë para dikon 5-6 viteve. LeBron James. LeBron James. 6 milionë diçka ishin ngritur në 44 milionë. Ja në shkrimit Nike-s, çfarë që kanë kontratën me Nike në Liverpool. Po qëndroi nga një balancë. Po Liverpooli pritet me marr 30 milion pound në vit, por përmes për çdo rekuizit, për çdo aksesor, për çdo sen që e shet Nike-s me logon e Liverpoolit, Liverpooli merr 20% fitim netës. Perfekt. Edhe kur nalësh e kësyrë këtar Liverpooli me shqitjet që i ka bo deri sot, më thonë vitit kalum, i bjen që i më rinë dikon 75 milion pound në vjetë veç për i Nike-s. Kur jemi të tifozët, Kresha, saj përket tifozëve në përgjithsi, është shumë interesant karakteristikë të tifozët e Liverpool. Nuk njën një tifozë që është shumë neutral, edhe që i njët 3-4 futbolist Liverpoolit, edhe nuk njën më shumë. Do të thotë, shumica ata që unë njët Liverpoolit njën, edhe këta të gjeneratave të reja nuk po flasin për ekipin A. Pse ndodh kjo? Çka ka brenda këtij klubi që i shtyn me lezu çdo ditë edhe me njoft secilin emër, secilin futbollist? Besoj që pse ashtu? Liverpooli është klub që përfaqëson një kulturë. Nuk është veç klubet angleze kryesisht përfaqësojnë kulturë. Përfaqësojnë pa më parasysh, për shembull, kimi Millwall përfaqëson kulturë dhunës. Po, kulturë huliganeske. Po prapse prap është klub që ka histori, aje ka një histori, anglesë për shamëllë e ka një popull që janë të njoftën që kur pinë kanë qef me bo probleme. Po kultura sportive të ta, për shamëllë, të e marë parasysh që vitet të të dhejta kanë qenë në kulmin e huliganizmit, sëtë jenë në kulmin e mënyrës me nga të regu se si zhvillohet, kultivohet, interpretohet, finalizohet qitet në televizor, futboli. Të peshe pa shikus, ka regji super. I marrin zonin e tifozëve për ndeshjeve para prake, kanë nësë... Kanë miksu. Njëhet zëtë shka, do më thonë, regjia e një ndeshjes të futbolit në Premier League ka nivel të nalt. Ka nivel të nalt, se kondi kamerës, se autoriteti referit. Më s'harra, në Angli me dalë me folë kënde referit, që shpëfullet në Kosovë kënde referit, ti nuk jetë... Poshtë shkon. Të shkon poshtë, vishë të dënu, kanë me të kallë të dënu. Sa që s'ki me pasë hesop, me dalë mu shprejtë. Se pesho për shamull të futbolli, adin futbolli jonë, kryesisht, merrami me që apo ndodhë, do me tha merrami, ma shumë merrami me referin, se sa mu merrë me gabimet të tonë. E unë besoj që deri sa futbolli nuk e merë qatë nivel, që me lonë referin me e borë luen pa presjen, me lonë organizatorë të ndeshës me organizu ndeshë e mënyrën matë mirë fillë, nuk e namë mujtë me posë futbol asë përse afën. Mi maherët para se më dhe konë kamera dhe së ta, ma ki tha, kur për këshyri futbolin e Kosovës, po më do këtë së po lidhe topi, së po ka atrakcion. Normal, se për atë punë vynë të ko, Jürgen Kloppit ju kanë vy 4 vjetë, 4 sezona ju kanë vy Jürgen Kloppit për me boqit skuadrë. Okay. Kur orë njeri skuadrë, a din qëfar, imaginën e ju për 11 që startu se të Liverpoolit në ndeshën e partë klopit kundër të Tenhemit, nuk jenë në klub, asë njoni për... Ke interesant e informacionin së ratus. Te të mëdhetë shës aty, në klub është vish Lallana edhe më duke Firmin, edhe Hendo edhe Firmin, tre lejtarjë në krejtë. Edhe Lallana thash... Po, Lallana, vish po, vish po, vish po, duke thonë tre, qëfar ndry... Ti më nalë me këshyrë, ti menën që se ka ndru shumë skuadrën dhe Liverpoolit. Po në sens, ka bo qaqë shumë ndryshime, qaqë në mënyrën ma adekuate të mësu vrejt ndryshimet mbrana klubit edhe qa jo besoj që e ka pru Manchester City-t për me mriqit nivel ju kanë vy 12 vjetë. Okay. Dhe zdiso miljard. 2 miljard. Okay, flas... Liverpoolit i kanë vy 7 vjetë. Ma pak. 7 vjetë. Po. Por as 700 milion investim. Për shkak se për çdo lejtar që u shit, parët janë jap për mu ble lejtar tjerë. Po po. Kur u shit Suarez, edhe vazhdimsi ka fitu edhe me Suarez dhe me Coutinho. Po do të thonë kur u shit Suarez janë ble 5 lejtar. S'kena mri kur që me bë me ta, po megjithat për çatuin e lejtarëve na kena mri me pas diçka me mit. Mu kualifiku për UEFA.
me prit rastin, për shembull, më ardhi një trajner si çifti i Klopit. Okej, okay, flasim pak me trajnerin për Klopin. Ka qenë diçka jashtëzakonshme qysh Jurgen Klopp ka arritë me kthy gjithë ka vetja edhe me bë me dasht në një farë mënyre. Po më kujtohet kur ishte festa e Premier League që shpallëm në të mirë, doli Klopp të fliste, edhe pasti doli Guardiola tha shumë vështirë me fol më mas në fjalimit kur e mban Klopp. Ndikimi Klopp tek Liverpool, cili është koment? Po nëse kthehemi një, po më duket një anë vjet, më herët kemi qenë bashkë këtë studio kur kemi folur për Klopin. Sakt. Edhe unë e kam bërë krahasimin e Klopit si lojtar, edhe si trener. Sepse një lojtar që ka luajt në atë kohë që luajshim në ligën e ish Jugosllavis, edhe kontaktet që i kemi pas na ka tregu çfarë mentaliteti ka qenë. Kur kam pas dy stërvitje, në atë kohë Manchester ka qenë ekip shumë i madh si Bayern e tjertë me pas kampin e tyre, po flas para ku me ditë sot dekadave, aje ka shtri karikën e kerit edhe ka najtë në kerë dherën stërvitin e mazditës. Klopi, edhe pse ka deklaru që tash që këto ditë në fund, ka thonë nërës kom qenë lojtari madhë, ama puntori madhë, që është një diferent shumë e madhe në mes asoj që është kuptohet futbolin përendim edhe tena. Sot e kësoj ditë e mi pyt 80% njerëzve të na thonë po lunë futbol, përendim thonë po punën futbol. E ky njeri me pun veç e ka përforcu mentalitetin e Liverpoolit që ka qenë gjithmonë sulmus. Edhe në kone Dalglishit, Kigenit, që ka posë Rash, këta kompania që kanë qenë, që kanë bo faktikisht kërdia atje, ka qenë loj sulmuse. Po, për dalim për e kësoj, ka qenë me topat gjatë. Sot të Klopi s'ka top gjatë. E keni vrejt, është një loj kombinatorike ku edhe 6 deri në 7 lojtarë vinë me përfundu akcionin. Edhe 6 deri në 7 mbrohen mas ati akcionit, që do të ka shumë vrapim, shumë angazhim, loj obligative, që shumë fështirë me i bo këto gjana, edhe thjeshtësin loj. Kështu që Klopi pse i ka bo për veti, sepse lojen ofanzive ju ka bo të bukur, sepse Kroacia ka luajt në kampionat botënor lojë ofanzive dhe për 4 deri në 6 sekonda ka mbrinë përfundim me top gjatë. Këta po luajnë nëpërmes të që bëhet një shok jemi me gjeometri deskriptive po vinë te golli. Se po dihet çdo lëvizje, hapsinës e tjera e tjera. Tash paramendojeni kur një Milner, që është me 30 e kusur vjet, po e nxjerr maksimumin prej tij edhe e shetit prej pozitës pozitë. Herë është mbrojtësi, majt herë i djathtë, herë ka posë rështë e kalut. Edhe qëndror. Qëndror, kalut para mbrojtjes, do të thotë, treneri i cili prej seslejt futbolist e ka nëzirë matë mirën, pa posë probleme mrenda ekipit. Sepse, kemi shumë trenera të cilët kam posë futbolist të mdhej edhe të pagum shumë, mirë po kam posë probleme në momentet caktume me i rahatu të gjithë. Se këta janë lojtarë me një ego të hatashme. Për posë që në shumë pagumë, këta e ka nego në vete që se pranojnë kërkendë. Po e kemi po në Liverpool që është një harmonisë i familje me qenë. Në një ndeshje, për me ilustru edhe ma mirë, kër është kry pjesë e portë, të e këshyrë në Sky, e këmë këshyrë atë ndeshje, ka qenë një konflikt që një futbolist kundërshtar ka debatu me Mohamed Salah një ku. Edhe prej fushës të në kuon, edhe një moment vjen Van Dijk të i vrapu dhe ja qëtë dorën ati të ekipit kundërshtarë dhe ka për fanele, edhe këthejet ka Mohamed Salah, edhe qëka po të thëtë, dhe me thonë, e ka në mëri që me qenë të familiarizumë, e në krytë familjes baba, që është Klopi, me i detë e ti, edhe e ka arritë që mos me pas asë një pak në cimra në ekipit. Edhe ata të cilë ju ka bo me dhije që duen me lypë klub, që shumë normalin futbol, edhe ata janë të knaqën që janë pjesë e Liverpoolit. Janë të knaqën, sepse është arrita i maksimumi. Nëse krejtë kësaj ashtojmë ato që tha kresha që e kanë stabilitetin financiar, që e kanë bo me vite, edhe e kanë një tifozeri e cila është në gjendje me ullëtu për ekip edhe me 100 kilometra, atëherë s'kemi që ka me folë, Liverpool është një makineri e vërtit. Plus e kemi edhe muzikën me Pink Floyd atë që e kemi Kongën, kështu që... A, Kresha? Me Beatles, po e kemi, kështu që... Rahat jemi. Kushtrem është interesant, pak klube në botë, pak trajnerve ju ndodhë, që mos me i dështu, në thoi, za asni futbolist. I ka besu Henderson,
ka besu Arnold që kanë qenë shumë tri, Henderson binte ngjitej në ligë me Hull City. Edhe i ka marrë disa futbolisti, kam bledh, që e përmendëm përveç Van Dijk edhe Ellison që i ka pagu gozja shtrejt, tjerë të themi i ka prodhu vetë, ju ka besu edhe kanë posë performancë shumë atë mirë se në klubin para prak, cilin dush që e përmendi me emër. Si ka mundësi që i ka ndodhë kjo klubit dhe ekipit Liverpool? Se ndodhë që dështojnë transferimet, paguan shumë miliona dhe edhe dështojnë, nuk funksionon. 10 vite kemi Bale-in, është interesant se nuk është vetëm Kloppi. Do të thonë këtu, Kresha e përmendi mirë që do të thonë pronart, jo njerëz që njohin sportin shumë mirë. Edhe është ky Edwards, Michael Edwards, edhe e tregon Kloppi në statistikë. Nëse më doni tregim me to, edhe thotë që mund kanë punësu, do djemë që punojnë me një zyrë të vogël dika në Anfield që gjithë ditën rrinë në kompjuter, edhe mirën me statistika, me të dhona të sukseseve të numrave, edhe të regonë, Kloppi thotë, mas ju jëmë bo trener, thotë vjenë kjoj Michael Edwards, edhe më thotë, në këtë ndeshën, kësë ake qenë më Dortmund, që ke lujtë me Kudion, me Mainz, anë e sanë qështu, thotë, so shumë shanse e keni pa, se kësit edhe tash Kloppi, thotë, po bra, e keni pa, e ke pa lojnë, thotë, edhe. Edhe kjoj Michael Edwards, thotë, jo, se kom pa lojnë. Kloppi e këshyrë, thotë, ku peden, që shkena lojnë. Thotë, kom pa numra, kom pa statistika. Më thonë, është ekipi parë në botë i futbolit, e cilje ka shti, si me thonë, data science që përjithojnë këta, shkencën e të dhonave sportive, të cilët e kanë shti mrena përdorimit. A premjeri parë që e përdorë këtë sanë për gjithë... është Bengjeri? Ja, Marcelo Bielsa. Bielsa, po, veç edhe Bengjeri ka përtu me... A evidentën gjdo prekje tupit, evidentën gjdo meter të bome për... Shumica trajnerve të tri janë bë trajner me libra tira, ali është kështë të thonë. Ama, krejsh, po jonë këtë kompjuterike në rritë të sëtëma, apë në që kanë dohë sëtë në përdona... Ata e shtinë veç online, po... Marcelo Bielsa e përmes ekipës tina, dhe me thonë është trejeri parë që ka posë ekipë për mbledhet të statistikave të... Apo, është tja, tash është kjo dhe majetë. Kur ke kjo rosti, këso e na Spygate-in, që akuzun për kopë që përshkëm i vëzhgun treninga ekipat kundështore, a e nëzirë redull e mojti një konferencë, dikon një kisha preferu me këshyrë, një konferencën e Marcelo Bielsës, e manë me del me PowerPoint, me programin e vetë që punën me PowerPoint. Edhe unë zërë e hamen futbolin anglisë, sa që shumë sa që një në keqë federata e anglisë, me e denu, e këpërfundojnë me një tërjekjet vrejtis. Përshka këse aj ko që është informacion për shde ekip futbolit, sa që është absurd dhe me thonë u ordë me në shpionu. Sa aj ko informacion dhe me thonë që për shde lejtorë, edhe qka hanë, se lemo për me i tratë sa mundet me nga, sa në cilën minutë sa mundet me konë agil, gjithë që është djerë të kërshë, Marcelo Bielsa është pëthëm. Se di Kloppi e përdorë të për ndërtim të ndeshjës, po e di që e përdorë një 100% për, si me thonë, scouting edhe për vëzhgim të lojtarëve edhe për blemit të lojtarëve, dhe se cilën lojtarë që e ka ble, ka kalu në për filtra të Michael Edwards edhe të si me tonë të 2-3 vetave që punojnë ata, jënë marrë të dhonat edhe e ka ditë sa kësës dhe lojtarë që e ka marrë, so ka me funksionu në cilën pozitë dhe përshka ju ka dorë. Pra ndaj, shumica lojtarëve nuk i kanë dështu, nështë e i ka dështu, po ndaj, këj grujë që ako një... Po, s'ka dështu, përshka këse grujë që momentalisht të lejtari kështë i herë të BSC-së, nëse e këshyre... Po, në t'gajlë e sekonë. Po, për hirtë se vërtetës, është lejtarë që me rekomandimin e Kloppit u shku 2 sezona në Hertha Berlin edhe u këfjell, edhe unë besoj që si vjetë, kena një marë 20-30 milion për tina. Po. Që për mu është në regullë, se u bleni milion e gjysë për i zvezdë. Po, e vërtet. Sot janë disa platforma që i përdori që këto gjonë. Po, për para... Edo shumë e letë. Për para, unë e din informacion sakt, Roberto Firminën e ka nënshkru Hoffenheimi për mes FIFA-s. Për mes lojës, u konë atëherë FIFA menager. Tash është FIFA komplet dhe bonë edhe menageri edhe loja futbolit, po përpora në konë dy domen. Edhe skautat e Hoffenheimit e kanë përcjellë në Figueirense, është ekipa e Firminës, një ekipe Ligës 2 Brazilit, që kam rri me konë edhe në ligë të parë. Ata e kanë këshyrë ato në Figueirense edhe e kanë vrejtë që në statistikën e ti në FIFA menager e ka ball kontrolin dikon tjerë zakonisht ndalim për statistikave tjera. Këtë shumë sa që i ka tërjek
Dhe mendin... Dhe mendin me skautave të Hoffenheimit edhe i kanë qënë skautin me këshyrë Firmino. Po du me thonë që Roberto Firmino ka orë në Gjermani me luë futbol se sukon shumë, hishi famë shumë Brazil. Shamë qifti Firminos është lejtar që se e komilizu edhe një analist i futbolit brazilian që thëjke klubi kam rrimi pikirot dhe lejtar brazilian që vetë brazilian se në konë të informum për si kvalitetin e tënë. Së përdojna me të thonë për Alisonin, përshka kësë Alisoni kërë ordë, edhe pse, Alisoni kërë ordë në Europë, në Itali, u konë për tjeri i pest i preferum i brazilianve. Po e vërtet. Nuk u konë prej matë preferumve, edhe pse për tjeri jam i preferum u konë i gjitha korave, se unë e për cilë ato kur ka debutu në internacional. Se unë e për cilë e ligën e Brazilit e zakonisht shumë. Më pëlqen. E këshyri. Kresh, ti të kompleksoj me informata. A, po, ti të kompleksoj me informata, se rëzësh për të? Kom qef, kom qef, edhe të përlëvër punë. Në disho platforma që sot përdorem për që këtë punë. Edhe tash klubet që në këtë rang, i kanë edhe njerës e specializum të cilët i përpunojnë. Na përshallë kemi postët në Ligë të Kosovës, që na kanë dhonë si reklam. Disa ndeshet, unë përshallë e kom postë në Gjilan, ku i kom postë 3 gjira prej që këti satelitit, mos të bojmë reklam tash, ku vinë krejt shënimet, edhe sa... A të ka letësu punën shumë? Qyshjo se e dinë me nere që ka duhet me punu, për shalë javën tjetër, me filan lojtari. Se nësa i ka qeni dëpë në vrapimin e 50 metrëshit, a ka qeni 1.10 metra, aty të qetë me nere, sa i ka bo, sa vrapime 50 metra, në cilën pjesë, ku e ka marë topin, ku e ka u me 1.000.000 detale. Po! Si ekspert që ka shvizu mas Bjelcës, si mbas me është Klopi më i modë. Okej, e jo apim përbërsi, po, faktëra. I ka shvizu dherin maksimum, edhe i ka arrit rezultatet maksimale. Do t'jo apim përbërsi edhe dy mësafirve tjerë të cilë t'i kemi për me Skype, është Daniel Ausin, redaktori sajti Liverpool.com, ashtu si që paralemruam, dhe u krasni që t'i fozi Liverpool. Do t'fillojmë me Daniel Ausin, po besoj që jemi në regull edhe me përkthimin dhe me videon. Hello Dan, it's pleasure to have you on the show in this important and historic days for Liverpool supporters, all who love Liverpool, added the fact that you work on the Liverpool.com website as a content editor. In the beginning, congratulations for the Premier League title. Thank you very much. I've really enjoyed it so far. And thank you for having me as well. It's a pleasure. My first question, what was the title of the first article on Liverpool's website after Chelsea beat Manchester City? We had a few different things all go up at once because our job that we feel is to try and explain the extent of the emotion that the people feel when something like that happens. Dhe definitivisht ka qenë 30 vite në futbol, ka qenë pjesë e identitetit në njerës, po mundohemi që të tregojmë të gjithë dhe se sa është rëndësishme që kjo që kemi arritur të pjesën më të madhe të jetës, jam 25 vjeqar dhe 25 vjetë kjo ka dominuar gjdo mendim. How important is for an editor? Sa është të rëndësishme për një editor që shkruan për ekipin që e fiton ligën. Është në tërtej të rëndësishme që të inkuadrosh me njerëz. Kemi pritur që një kohë të gjatë si tifoz të Liverpoolit, mua personalisht të rjetën. Fatë mirësisht kjo është për websajtin, jam inkuadruar që një kohë dhe definitivisht jemi në kohë duke përcjellur Liverpoolin gjdo kun. Për mua, komunikimi me tifozët është definitive shumë rëndësishme, pasi mund të komunikojme me zvete dhe të kuptojmë dhe është shumë e veçantë. Dhe normalisht të shpenzon kohën me njerës që i donë. Dhe në fund, kej kjo kërërzua me titullin kampion, kjo e bën natyre shumë të veçantë. Ka qenë e vështirë të pritët
pasi nuk keni shkuar për trofe më herët. The whole city, I think, po, i gjithë qyteti e kanë ndjerë pritjen 30 vjeçare që i ka ardhur tani fundi. Normalisht Liverpooli ka pasur gjatë kësaj periudhe momente shumë të mira. E kanë fituar në 2001, kanë fituar shumë trofe. Nuk është se edhe ka qenë edhe aq keq deri më tani. Por kjo është diçka ndryshe, dominim absolut që është, nuk është pritur, ndoshta edhe nuk kanë ngjarë që niku të gjatë. Të gjithë rivalet tjerë gjatë kësaj periudhe kanë fituar dhe ne është dashur të presim. Dhe ka qenë definitivisht e vështirë, po kjo më kënaqë në fund që tani emocioni është shumë më i madh. What has Klopp changed with his arrival? Çka ka ndryshuar Klopp me arritjen e tij? Kam fjalën për media dhe gazetari, a ka ndikuar edhe në PR të ekipit? I think the main thing is his quality. Mendoj që tipari i kryesor është kualiteti. Klopi është një nga më të mirët dhe mban fjalime shumë të mira në Britani. Ai flet më mirë ndoshta se politikanët. And he does it all in a second language. Është gjuha e tij është gjermane, por në anglisht ai ka shprehje shumë të mirë dhe është pasionant. Klopp është njeriu i duhur. Edhe shikuesit e duan dhe futbollistët gjithashtu e përkrahin. Edhe në mënyrën që ai si ai shprehet që është pjesë e fuqisë së tij si trajner. Dhe kjo ka pasur ndikim të jashtëzakonshëm. Okay, then we have one question from Kushtrim. Kemi një pyetje nga Kushtrimi. Hello again. Congratulations, mate. Urime, mik. Thank you very much, you too. Faleminderit shumë edhe ty. E vetëm desha të të tregoj që kemi pritur që ti jesh këtu në Prishtinë, në Kosovë. For pse sa duket nuk arritëm se të sjellim këtu. Po le të pajtohemi direkt në televizion që vitin arshëm. Që kur kjo të përfundoj, do të flutërojmë në Stambol në finalen e Ligës së Kampionëve. Po, natyrisht, ta garantoj këtë. And after that to come in Kosovo, maybe. No, natyrisht më pas në Kosovë. From Kosovo to Istanbul. Jo, flasim prej Kosovës në Stambol. Daniel, stay with us. We have more questions. Qëndro me ne, Daniel. Do të kemi edhe disa pyetje të tjera. Por, fillimisht, do të bisedojmë pak edhe me një mësafir tjetër nga Kanadaja. Qëndro me ne të lutem. E kemi edhe Uk Krasniqin. Përndryshe, Uk Krasniqi është një tjetër tifoz i Liverpoolit i cili jeton në Kanada. Do të shohim se sa ka tifoz të Liverpoolit në Kanada. A ka më shumë se ku ka tifoz Uk? Apo dëgjohem? Po, shumë mirë po dëgjohesh. Okej, mirë. Po, t'ju them të drejtën, sporti i futbollit në Kanada nuk është aq i popularizuar, këta si një vend i ftohtë që është Kanadaja, sporti më i popularizuar është hokej, po ka edhe këtu njerëz të cilët e adhurojnë futbollin. Unë ku jetoj në Vancouver, kemi një fan club, siç e kemi pas edhe në Kosovë dhe kudo në botë që janë tifozë të Liverpoolit. Se edhe në marrës me bu me lujtë Liverpoolit, sigurisht kam del në ai tifoz atë që i përcjell. Kështu që edhe në Kanada ka tifoz. Miruk, tregom të lutem çka ka ndodhur me frizurën tënde. Ai ke prej flokët apo më duket hala i ke ato që i ke pas? Jo, flokët hala nuk i kam prej, se po e pres zyrtarisht me e ngrit trofeun Liverpooli, e që sipas disa informatave që i kam, ajo do të ndodh me datën 18, korrekt? Lojën e fundit të Liverpoolit që e ka në shpe, kundër Chelsea-t edhe atë dit. Sa po Hendersoni ta qoj kupën, une do t'i prej flokët. Ka qenë marveshja që Steven Gerrard 2014 në t'i prej flokët e tua, a beson se kjo mund të ndodhë me Jordan Henderson? Edhe çka kam lexu ditëve të fundit për shembull, The Guardian ka shkruar për ty, po besoj që ka me i ron vesh lajmi për ju. Po, në vitin 2013-2014, atër kur gati e fitum ligën, po ndodhi ajo që ndodhi, e Gerardi ishte vetë protagonist, atë që na mos me fitu ligën,
Po tash ajo, do më thonë, tash me Hendersonin nuk jam i sigurt se si do të ndodhë, po nëse i bie në vesh, si që thatë dhe ju, E ki gazetarin Daniel, që është që po dëgjon, mundesh edhe anglisht me i thonë më të ndihmu, ai punon për Liverpool.com, kështu që po besoj që mund me qenë diçka, me ndodhë diçka interesant këtë drejtim. Yeah, okay, atër po foli anglisht pra. Ok, s'ka probleme, kemë edhe për këthimin, kështu që shlirë. So, Dan, we were saying Dan, here that thamë këtu që ndoshta Jordan Henderson mund t'i pres flokët e mija, që nuk i kam presë 17 vjetë, betem që kam dhënë që nuk dhe t'i prej flokët pa u shpallur Liverpool i kampion. Tani e kemi dalur, dhe tani po presë Jordan Hendersonin që ta ngrisë trofeun, dhe t'i presë flokët. Shpresoj që Jordan Henderson dhe t'a bëjë një gjithë të tilë. Steven Gerrard në 2014-ën e pasur të reguluar që unë të shkoj të ajtë për s'flokët. Nështë ta ga lidit e tua mund të bëjmë diçka. Pasi jemi në studio këtë këtë. Di që është i zënë tani, por në fazën para sezonali besoj që një gjithë ju mund tjetë e mundur. Këtë ke flokët shumë gjata, për atët që përnashuin dhe për shëtë që për reaguin. Sa i ke flokët gjata, realisht? Sa centimetra i ke matë? E në sa vite i ke pritë këtë gjatësi? Se edhe kër i ke dredha, kuptuat që duken më shkurta për shkak dredha. Po kështu për duket që nuk i ke fare gjata. Po jo se kur i mbledhja ato nuk duken shumë, po jënë gjata. Apo ilëshon? Shoj flok të shojnë bë, haze. A të vynë kërshon të mojë, a të vogla. Një moment, pritni. Hajde. Ka qenë shumë interesant fakt kushtrim me Ukën edhe ka qenë e pun e kryer, që Gerrard do t'ja pres flokët. Ukës do të shkoj, bile ka qenë Naimi, kolegu jynë, që do të shkonte nga Kosova, si gazetar, bashkë me kameraman, dhe ka qenë pun e kryer që a i t'ja pres flokët. Edhe është ajo rëshqitja fanshme e Gerrard që... Karlsbergu, sponsor që ka qenë kryesori Liverpool dhe ka pas markë iniciativë, rëshqitje Gerrard dhe mas nej, në dojnë do të leoshe rrugës, e në mërë që u ka me flok gjota. Po du me thonë diçka para Ukës që e ka bo një akt patriotik Ukës sëtë. Cili është akti? Se me mëngjes jena që une me do misë të i shkru Ukës në... E ka marrë një për medijumëve angleze në intervjist Ukën sëtë për këtë punën e flokve, edhe na u që mëngjes edhe pa me ajo gazeta... Si apërmen një emrin, si apërmen një emrin, një gazetë që si apërmen një emrin, kishë shkru për to, edhe u panikun pak edhe janë nisë me pytu u kënë që o ka ndohë, po u ka me njëhere, Agjil ka reagu edhe ja u ka hek artikullin nga faqja e tyne, edhe bra u ka. Qka ka qenë bunë? Kjo është një pik të cilën është avesh tifuzat e Liverpoolit e marim vesh, shtu që edhe unë e pak panikovan me nxest, po u regulua e punë. Sepse tifozat e Liverpoolit me atë gazetë, themi kështu shkurt, nuk e kanë një mardhonje shumë të mirë. Uka, jo vesh tifozat e Liverpoolit, po se cilin njeri normal në këtë botë. Uka, kur ka qenë i rafundit që i ke prej flokët, ke thënë që i ke prej vetë majët nga pak për shkakt që duhet freskuan, kur ka qenë betimi juaj edhe so ko ka kaluar, po... Sigurisht, po të pyesim pak edhe për emocionin kërë shpalë Liverpool kampion, ku ke qenë, qka ke bërë? Po, une para 17 vjetëve kom bu këtë premtime dhe si kom prej kjo. Kom thonë që ka njëheri kom prej veç majat për mi fresku, po dhe më thonë kjo kom vazhdu me i rritë. E atë ditë univa jash zakonisht i lumëtën edhe nuk më isha me besu që u fitu trofeu për Liverpoolit, të ju them të drejtën atë ditë nuk prita që për e fitojmë, se menova që për shkon në lojën e radhës që ka Manchester City me neve, po që ndodhe që Chelsea atë ditë e mundi këtë Manchester City edhe u fitu titulli. E kretë njërë spontane u takum aty me tifozat që jemi në Vancouver të në fan club, edhe festum aty e kështu. Do me dhonë Uka i pret flokët i bje me 18 korrekt ndeshën e fundit kur veç Henderson e ngrit lartë kupën
Premier Ligës. Po, ashtu është. Unë po shpresoj shumë që deri atëherë ndodhë dhe të realizohet dëshira jote që të shkosh në Angli atje dhe të ndodhë kjo, e mos t'i pres gruaja për shembull lot. Ta shohim se çfarë do të ndodhë, po çdo të qoftë, gjëja këtu kryesore është edhe më e rëndësishme që Liverpooli u bë kampion e fitoi titullin e Anglisë mas 30 vjetëve. E tjerat nuk janë ashtë të rëndësishme. Edhe pytja fundit, a ku zënë me bo mollë premtim tjilë se kë shumë gjatë ka shku? Po, besoj, si ti prej tash, mu i me bo me njëherë premtimin e radhës për shambull, se kjo Liverpool ka me fitur shumë tituj. Po nuk besoj që do t'a bëjnit gjatë tjilë. Të mjafton me kasë, po besoj. Shoj mjekrën kësa jere. U ka fajnë berit shumë, po t'lirojmë. Faleminderit juve, ju përshëndes. Urime titulli kampion, gjithat mirat. Faleminderit shumë. Trajner, në fillim, në fakt, kur folëm edhe hapëm emisionin, tham që tifozit e Liverpoolit janë me skuadrën në të mire, në të keqë. Gjatë kësaj kohë, kur Liverpool nuk ka fitu trofe, qka ju kam bajt të lidhur për këti klubi? Dashnia e vjetër, apo gjitha ato që i tham fillim, apo ka edhe nëjë element, kështu që duhet me vequ? Jo, unë e mendoj që dashnia të simpatizus të Liverpoolit nuk është hup kur, veç është bërë të gjeneratat e reja. Edhe shpesh kemi e rastë në lojme i po që kemi në një vend 3 gjenerata. Përshallë është gjyshi baba dhe djallë ose vajza. I shojmë të gjithë veshën me fanele ose me tutat të Liverpool. Për tjere sa fletra e në regjia, du në alëshoj një video shumë interesante, kjo e Bleacher Report, nuk e dija ke parë, është fantastike. Mu pësak, mu mi kam bush sytë me lotë, është qenë fantastike. Edhe, ajo, thonja ju never walk alone, ti nuk hes kur vetë, që nuk ndryshon edhe kur gjeqë, nuk ndryshon shenja që është përmi tunel. E keni vrejtë, se si që delje prek atë shenjë. Liverpooli ka qatë shumë pare sa që mundet me ndru stadionin gjithë dy vjetë. Po menoj interjerin. Nuk e ndrojnë qatë tunel, dolin me dekada. Edhe shenja Liverpoolit është aty nalë. Krijohet një mentalitet i Liverpoolit. Edhe kjo video e bashkë për i tregon gjanat që shenë. Për që atojnë të lidhën shumë me klubë. E përmendet të në fillim edhe kresha ta shpjegoj që flitet shumë edhe për lojtarë të ri. Flitet për lojtarë të ri sepse ata i promovojnë në përmes të ati grupit njerëzve që i kanë që i punojnë atë. Ata njerëz i kanë pru këta të cite kanë ble klubin edhe punojnë në qatë drejtim. Kështu që mendoj që prej ati cili punon të dera për milion me hynë kampin stërvitor. E derit e drejtorat e pronart e klubit e tjera, janë me një frym. Janë me një frym. Në një nëm prej ndeshjeve të fundit ka qenë një rast ku secili prej lojtarve e ka prezentu ID-n e vetë të hymja. Me siguri ju ka rënë syni se fletë ma e madhe me një se amblem në përpare që është. Edhe kom dëgju ai djali cili punon të dera ka dhëmë po nuk kam nevojitet mund, unë i njëftë të gjithë. Po pëllaj njëftë, ama kjo është regullë. Dhe qaj regullë i Liverpoolit i ka pru dire të krejkëto gjana. Sepse ata nuk e kam bua të që me është ime punu dikën, po me të regu që edhe këte e bojmë si një regullë për me nëhetës punë të mirë. Edhe cikrime që neve në duke... Po, e kemë 10 minuta dhe fundit, nëse më do me folë më shkurë, po. Që thashe mu ke shumë, tha thuj ukës, për javë në gënu ka jo, tha që së mundë të hendersoni me t'i prej, tha prej dejverës, tha kur vjenë dhe Gjerdani, tha shkojmë zhegër, tha t'i prej të mirë. E dhe shumë e mirë. Mirë, Kresh, rikëthimi i Liverpoolit në fron, a do thotë se nuk ka këthim mrapa, apo kjo është një titull që u fitu pas një kohë edhe pas taj do t'ketë në do një pauzë. Cili është mendimi? Unë edhe një herë e thash, platformën që e kanë regulu pronarët e ri... është shumë binarë ekipi. Platformë premtuse, është një platformë që unë e besoj plëtsisht që na këna me konë gjdo vjetë seriosë. Nuk po du me thonë këna me fitu titull dhe gjdo vjetë. Po gjdo vjetë këna me konë një ekip për pretendimet nalta.
Edhe kjo të regon vetë për faktin që na si vetë jena të mënu, që tash kanë fillu me full mediumet raporte që Liverpooli është të lypë nuk e mërë Vernerin, se të lypë një sulmus edhe matë fort. Edhe i bjen nëse se ke mërë të sulmusin e dytë matë mirë në Bundesligë, i jetë të këshirë me marrë në diçkat madhe, ka njështë dhe spekulime, matë mirë në Francë. Si Mbappé? Po, mundet me ndodhë, është ka flitë të qaj e tash. Normal, ekipat e mdoja si Real Madrid apo Barcelona kanë potencial me e ble Mbappén. Po Liverpooli e ka opcionin më të mirë për me mujt me marrë Mbappén, pikërisht për shkak të marrëveshjes që e ka me Nike. Okay. Se Mbappé është lojtari kyç i Nike-s, në cilën Nike do më koncentru për 10-vjeçorin e arshëm. Sa është i ri edhe është potencial po, fantastik. Po, shumë të lojtarëve që jo, kush e blen Mbappén për 10 vjet në sol, s'ka problem. Shumë të lojtarëve që i kanë Nike-a, starave, yjeve janë të vjetër, janë 30 vjeç e përfisa. Përveç domethën Mbappé-s, ka edhe të tjerë që në zhvillim e sipër, po flas lojtari këtij kalibri është Mbappé, edhe Nike-a realisht kur bëhen këto lloj marrëveshësh mes klubeve edhe sponsorëve bëhet pikërisht për me bë këtë lloj investimi. Hajde flasim për të ardhmen. Kush mund të jep kapiteni rradh i ardhshëm i Liverpool? Trent Alexander-Arnold, po, është diskutohet. Okay. Doli ka debutu me Halo Pai Bona 19, ka debutu kundër Manchester United në Old Trafford. Edhe dhe ka pas parancitë. E ka mojt Anthony Martialin që u konë qatë vit në top formë, e ka mojt në gjep. Edhe pse Martiali është gjarpën. Ti kur e një që delë para portieri, se e ka balansin shumë të mirë. E kam mjaftu shumë fond të lojtarëve të rrisës, nuk është vish Trent Alexander-Arnold, që tash më do këtë plak i ka vish 20 vjetë, i shkrejtë. Ka 21 vjetë. Po, e ka edhe këtë Jones, e ka Curtis Jones, i cilë e realisht s'ka nevoj me blikur gjumë vend të lalanet, që tharë së është Curtis Jones, që ka me zamecu më njërë perfekt, dhe ka me jepë mësia, ose Harvey Elliott për shembol, ose... Nico Williams, jashtë dhe akorë shumë a i dhe, Nico Williams. Nico Williams, a? Nico Williams. Më thonë, ka fond të lojtarve të ri të cilët kanë mu zhvillu haljama shumë, në këtë, si me thonë, 10-15 vjeçarin e arshëm, po dorën zemër edhe lojtarin më të vjetër, nëse hiqë Milneri realisht, lojtar, se cilë tjetër më i vjetër për këtyre top lojtarëve që janë, minimalisht ka me lujtë edhe 4-5 vjetë në top form. Ok, vetëm mundohem të shkoj më shkurt se kemë edhe disa pyetje edhe të jema më të shpejtë, se kemë shumë kohë. Milneri ka më marr pjesë, ka më kon gjithsesh në stafin e trajnerit se Kloppi ka një simpati të jashtëzakonshme për Milnerin, edhe për disiplinën e tij. Ai ka kallzu një eksemplar të sakt që mosha është veç një numër kër je sportisti për kushtu. Edhe ajo që ka është mas interesanti, nuk është vetëm Liverpooli që i një e lojtarë perspektiv, po është oferte shumë menagjerve që i menagjojnë lojtarë perspektiv me orë në Liverpool. Sepse ma heret, shkolla ma e mirë, është udhëhecë si shkolla e West Hamit, shkolla e futbolit e West Hamit. Ka qenë prodhuesi ma i madhë. Ta shpëndrojnë gjanat me Liverpoolin. Se është bo një magnet për shkak jo vetëm të rezultateve, po për shkak është një farë energjie trajner shumë rrezaton te Liverpooli. Interesant. Unë nuk jam tifoz i Liverpoolit, po ka diçka të jashtëzakonshme për ato që kur i përmendëm tifoz që i njohin të gjithë, nuk ka emër dhe gjeneratave të rjesë të njohin. Është diçka që rrezaton edhe shihet, kështu një energji që edhe unë të tresha të Liverpoolit. Okej, e pyesim Danielin edhe 2-3 pyetje për relacionin e tij për shembull me Jordan Shaqirin, pasi që Daniel edhe i mbulon ndeshjet kur luan Liverpool, shkruan për tu. Daniel, what is your relation Daniel, with Jordan Shaqiri? Cili është raporti jot me Jordan Shaqirin pasi është shqiptar? Yeah. So he hasn't played very much this season actually. Këtë sezon nuk ka luajtur shumë për shkak të lëndimeve. Por në të kaluarën ka bërë shumë gjëra të rëndësishme, ka shënuar kundër Evertonit në derbi. Derisha më e rëndësishme vitit për njerëzit lokal. Ka shënuar kundër Manchester gjithashtu një sezon më herët. Dhe ka bërë fytyrë jashtëzakonshme për këto golat. Edhe këtu quhet si katrori i fuqishëm, e që do të thëtë është i vogël por i gjerë, i shkurtër por i gjerë, shumë muskulos, është si një Pokemon i fuqishëm, është shumë popularizuar në mesin e tifozve, por unë shpresoj. Ajo që është interesant, se Daniel ka gjak shqiptari, baba i tij është nga Kosova, nga cili qytet, nga Prishtina. Daniel, we know that your father is from Kosovo. Ati ju, ajo është nga Kosova, mund të në tregosh diçka më shumë? Yeah, so he's originally from Kosovo. Është në origjinë nga Kosova.
ka zhvendosur 90-tave në Britani, kur kam lindur, por nga e kohën kam jetuar në Liverpool. Nëse jeton në Fillerritësh aty, futbolli bëhet pjesë e identitetit tuaj, pasi dominon. Qyteti mendon që Liverpooli është diçka tjetër, ndryshe, ndarë nga Britania e Madhe. Njerëzit këtu mendojnë, marrin këtu si individuale. Duke marrë parasysh këto, kam pasur shumë udhëtime për ta parë Liverpoolin. Këto vitet e fundit kemi pasur edhe sukses. Gjithashtu edhe pjesën e këndshme. Okay, last question. Shqe Liverpooli ka qenë pjesë e imja. Është folur shumë për futbolist kosovar për të transferuar në Liverpool, një nga ta është Milot Rashica, nga Verderi Bremeni, cilë është e vërteta? Ndoshta, nuk e di, Jürgen Klopp ka marë futbolist nga Bundesliga dhe në të kaluarën. Është impresiv të të thënë të drejten, dhe më thonë, nga numra që vendosë branda një takimi, jam i sigur që ekipi i skautingut do tjetë i kujdeshëm, Liverpooli nuk blenë shumë lojtarë, pasi ka një ekip fantastik, por besoj që ajë do tjetë në databazën e ekipit. Kudi? Okay, Daniel, thank you very much for your time. Falënderit, Daniel, për kohën të onde, ishte knatësi. Hope see you next year in Kosovo. Jeni mirësarë, dhe shpesoj të shohim në Kosovë. All the best, see you soon, bye. Gjithat mirë, që jemi së shpejti. Okay, numër një. Kallëzoj pak diçka. Po. Për me blerë Rashica në Liverpool. Veç, please, shkurt se jem po. Shumë sakë, veç me pasaru në Islanda dhe këtë i natë. Rashica me shku në Angli, në gjithë si lejtori Brazilit. Liverpooli dhe me thonë, për me mojtë Rashicën, mujtë me blerë Rashicën, do të me largu një një pi Brazilianve. Ose një një pi Afrikanve. Që është realisht të shumë. E vështirë, për momentin po, që t'jemi rrë. I vetë një Afrikan ma tipi është që ko pasaport Gjermone. Po, hëtë. Nëse pytë na onë në legjika jam e shnushë, dhe legjika e shnushë është dhe menageri, futbolit ajtë të menajnë Gjermoni. Të Leipzig, për shambull, që është konkret. Leipzig është ofertë konkrete, po... Ofertë, po ashtu mundet me ndodhë, për shambull, me konë ofertë e mire dhe Schalke. Dhe Schalke është ekip e fortë, dhe është ekip që ka... Lazio me Taran. Po, Lazio me Taran është... Qërë, tash... Një lejtar prej Kosovës, që shkon me lu jashtë. Këto po du me marrë si shambull pak edhe me vedisu edhe këta tri tjerë që kanë me dollë jashtë. Dojnë me përqëndru. Kjo është një informacion që unë ja udo për mirësisë dhe që dojnë me ditë ata, gjithë ata që dojnë me marrë në futbol si profesion, dojnë me ditë që nëse dalin me jetu jashtë në një shtetë evropian, dojnë me najtë aty një 5 vjetë për me marrë shtetësin ati veni, që mos me posë probleme transferimin e ekipat e tjera evropiane të stazës matë nëllë, të kalibrit matë nëllë futbolistik. Mos me qenë ekskomunitar. Mos me qenë ekskomunitar, që është problem. Trenirin dhe rumë. Është shumë se anë i rëndësishëm fmi të tunë me ditë këtë informacion edhe printë të tënë. Se fmi të tunë dhe në moshën 15 veqare e në mesi, mas moshën 15 veqare nuk din që ka jënë, se hupin rukëtimin. Edhe shumë pak mi tënë, më rinë me më rriqat nivelin e Milot Rashica. Milot Rashica është rezultat i punës e palëdhshme edhe kokës poshtë me kry punën atletet. Sakt. Mirë, flasim krejnë fond edhe për të ardhmën e Liverpoolit. Kushtrim, a mund tjetë Steven Gerrard pasuesi Jürgen Klopp në krye të Liverpool? Unë besoj që Steven Gerrard do tjetë rënirë i arshëm as Jürgen Klopp. Edhe e mirë aksoj është që është të bu, si më thonë, eksperiencë i trener në një ekip shumë të mirë, si që është Rangers, edhe është me një ligë kompetitive, si më thonë, e kallës Celtic aty, e dyta është në kontakt të vazhdueshëm me Jürgen Klopp. Edhe kom përshtypje që edhe është projekt, si më thonë, është projekt që edhe një për detyrave që i ka Kloppi mrena Liverpoolit, e ka me ndodgjës shka me Gerrardin, kur dhjetë që Gerrardi do tjetë treneri arshëm. A do tjetë treneri sukseshëm, po shpresoj që do tjetë treneri i mirë, po aqë sa ka qenë futbolist, edhe që do tjetë treneri ma me faci sa ka qenë futbolist. Oke, e mbyllim me ju trener, e përmendi, vajzat të janë me Liverpoolin, a keni të rëshegu, të këshoshnia, familja, punët të vëzlëgët të Liverpooli, edhe pak fjallë kush mundë me qenë pasu si klopë? Jo,
Djali Darsej është simpatizues i Liverpoolit edhe e pas këtë rashë duket si Van Dijk. Si Van Dijk vetë që i ka edhe syzat si Davici. Çfarë ka mirë po edhe lum pozitën e njëjtë edhe e ka i dal. Okej. Edhe kur e kam pyet një herë pse i dal kur nuk bën ku me ditë çka në loj atraktive si që e bën Messi. Tha se shkoj me mbrojt, tha shokun e ekipës, tha që që e përmenda Mohamed Salah, tha shkoj me mbrojt, edhe unë du mu bo qashtu. Ama e për cilë Liverpoolin edhe i pëlqen se është atmosfera, është loja, intenziteti edhe lufta që bëhet mrena. Tash mos me pas luft, shqiptari mos me pas luft, bashkë nuk shkana, dhe kështu që ka gjithë bashkë ekipën që me gjithatë, i konvenon. Tjertë janë ka italiantë, Juventus se që kështu okay. Ekipe pa lidhë. E fillum dashëm e fillum me Kreshën, po patëm probleme me mikrofonin, po e përmbylli me Kreshën e jo me trajnerin. Okej. Sa i re Kresh fillimisht urime për Evladin. Jo, faleminderit. Urime. Shëndetemi e gjatë. Pyetja është nëse ndonjë nga dhurata që ja ke bë ka llogot Liverpoolit. Me llogot Liverpoolit ose. E ka vesh sa ditë që bë kampion. Çfarë dhurata ka qenë? Po, çanë të fëmijëve. Okej, okay, po mënoj me ndonjë emër ndonjë futbollist apo llogo. Llogon e Liverpoolit. Kresh. Kur gjithë është më madh se klubi. Unë kur një tamë nuk isha ble, i blej trikot me amna për shkak se du mi majt kujtim. Po. Po kur se kisha ble një triko me amën, shkaku i atij amrit se Klubi. Ka një shprehje të bukur për futbollin, thon luj për këtë mblimin në mrapa që të mohët men a jam një mrapa. A e mblimin para që të mohët e men a jam një mrapa. Në shumë në nësëshme. Si babi dy qikave, të të një babi një qike, për duhet vedi qka. Mos ta prof zoti, që dhondër kime bu pasore. A, me do me tarë dhondër e Manchester. Manchester United. A e pëqikën Manchester. Kjo është pytja. A e pëqikën Manchester. Simpatia e futbolit është diçka që na bën mirë. Edhe nëse veç ndodh në sanë till, është cool se kena rivalitet. I bjen që e këshyri me familje më shumë futbollin. Dosh me këshyr gjithmonë ato në mbushur në gotë dhe okay, okej, faleminderit shumë gjithmonë kënaqësi edhe pse sa vështirë është me ju ndërpres se ka çka folës shumë për Liverpoolin dhe ka shumë pasion që del nga Sicili tifoz. Faleminderit shumë urime titullit kampion. Edhe takohemi në ndonjë rast tjetër. Faleminderit shumë.